përshëndetje të ndëruar shikuese ju adhrues të basketbolit e pamje direkte nga palestra se sa i sruj në Prizren me ndishin e radhës nga Superliga e femrave Gjiroja e 5. Vendaset sot në qytetin e Prizrenit janë skuadra debutuese e Superligës Junior 06 që është Niko Qire e Prishtinës, një ndeshje që pritet jetë mjaft interesante me skuadrat të cilat janë në pozitat 4 dhe 5, Prishtina me një fiture më tepër, aktualisht dhe një pik më tepër se skuadra e Junior 06-it e nëzë pozitën e 4 në renditjen tabelare, ndërsa ekipi i dytë Prizrena stash me vetëm një fiture të regjistruar është në pozitën e para fundit të renditjes tabelare. Gjithsesi, nëse i shikojmë ndeshjet e zhvilluara, sidomos nga Gjiroja e fundit, kemi rezultate mjaft interesante ku Prishtina me shumë mund arriti ta mposhtë Trepçën 79 me 75 në krye të qytet. Në anën tjetër, skuadra e Junior 06-it zhvilloi një ndeshje fantastike në Pej kundër Pej 03. Gjithsesi, në qasjet vendimtare nuk arriti të marrë fitoren pasi u mposht me rezultat të ngurtë 64 me 60. Gjithçka gati në Seza Isuroi në Prizren, ku po besoj që do të kemi një ndeshje mjaft interesante me rivalitet dhe tashmë po i shohim edhe 2-5 që startuese. Sa tek Junior 06 startojnë Krasniqi Bilali, Uka Gordon dhe Ogle. Në anën tjetër tek Prishtina startojnë Johnson, Haziri, Dekaj, Mehmeti dhe Rice. Që të dyja skuadrat, nëse mund them, kanë një përbërje me vasha të reja dhe jo shumë eksperiencë dhe po besoj që kjo do ta bën edhe më interesante ndeshjen. E potencova më parë, Junior 06 i ka arritur vetëm një fitore duke e mposhtur Trepçën, ndërsa skuadra e Prishtinës i ka arritur dy fitore në dy ndeshjet e fundit ku e mposhti skuadrën fillimisht pra të PS03 e më pas pra ashtu siç e thash edhe skuadrën e Trepçës në duelin e fundit. Gjithçka gati pra starton ndeshja ku me topin e parë po luajnë vashat Prizrena se deri në fund shkoi Bilali, gjithsesi nuk arriti të realizon, ndërsa topi do t'i takojnë skuadrës së Prishtinës e humbin mundësinë e sulmit të parë dhe që të realizojnë vashat Prizrena se Rice. Në dëbërtim e këta në topin tek Dekaj, Haziri, lëvizje e bukur e saj edhe njerë Dekaj. Mehmeti gjuan për treshën, nuk është e sak, Ogle më e larta në kërcim, cila nisë shpejt në kundërsojnë, gjen Bilalin, Gordon, rrugje mirë nga Johnson, nuk e lejan që ta përfundojnë atë aksion, teksa Rice në mesin e tre lojtareve, nuk arin të e përfundojnë në sulmin, teksa Haziri e shpëton, Dekaj, luft për atop, e shpëton kapitenja e skuadrës Krasniqi. Gordon do të shkon deri në fund për të i realizuar pikët e para për skuadrën e Junior 06-it. Haziri tani në organizimin e sulmit tek Prishtina. Tentim për të reshe nga Dekaj e cila nuk e qëlloj as harkun. Ogle. Top tjetër i humbur i skuadrës e Junior 06-it. Ka luaj me këmbë. Vazhdo në takon të opi skuadrës Prishtinës. Haziri. Malvina Haziri. Tek Dekaj. Rice. Do të tentojnë për treshe. Nuk është e saktë as ajo, ende pa pikë Prishtina. Ogle. Tek Uka. Vendimin e Gordon. Ka presion e Johnson, Krasniqi. Bilali. Deri në fund me Risa Bilali, të gjitha i bëri mirë, mungoj finalizimi.
nga një pozit ideale, nuk arriti të qëllon Bilali, mbetit e përsia minimale, pra në fakt për i dy pikëve. Buraj top të Gdeka, e cila nën kosh lufton kundër Oglës, është top i diskutueshëm që do të vazhdojnë të akon skuadrës Prishtinës. Nuk kuptuan lojtarët, e sinjalizon të referi Gjelal Muminit që trupi i takon Prishtinës gjithësësi. Haziri gjithë të pason dhe jo ta përfundon, atë Solm i kërkon falje edhe trajnerit saj, trajnerit Ibrahim Karabek, që i tha përfundoje atë Solm. E pati më të li ta përfundon në Sulmin, se sa të i komplikon gjërat ashtu si që bëri. Gjithësësi, bitët 2-0 rezultatim me ato pikët të realizuara nga Gordon, që edhe njerë dhe bërton kësa e radhe ndajt në mënyrë të palijuar nga Johnson, dhe tjetë në vijen e gjuajtje së lirë. Pra, dy të lira për Amerikanën Gordon. Qëllon në të parën, ka dhe një tjetër mundësi lojtarja e vetme që ka realizuar pik deri më tani, tashmë kur kanë kaluar afro 3 minuta loj. Ka mundësi që ta thellon edhe më tjepër e përsi në start të kësa ndeshja, gjithësit nuk arin të e bën këtë gjë. Me larta në kërcim është Johnson që njëse shpejt në kundërësëm loj 1-1 e saj deri në fond. Johnson nuk është e sakt, gjithësit është Mehmeti aty që e merë topin. Hazirin do a gjithë qka. Ka faull në Solm, lëviz në atë blok, Djeza Dekaj. E shojmë me njerë kysht e momenti lëvizjes Dekajt, që je punësin skuadrës Gjunjëzër e Gjashit edhe mëtej të shkëputet në rezultat. Një zëvëncohet Dekaj në vend të saj në loj Marigona Rushiti. Filialit të kë Uka. Uza Uka me lëvizje mjaftë të mira. Bukur të kë Ogle nën kosh e cila realizon. Vazhdon seria e skuadrës e Junior 06 në start të ndeshjes. Seri prej 5-0. Top tani i vjedhur nga Bilali të kë Ogle. Ndalet Ogle e gjink në fakt pasimi nga buari saj, topi vjedhur nga Prishtina se që nise në kundër Solm. Malvina Aziri realizon dhe ndalet në mënyrë të palijuar, do tjetë edhe në vijen e gjuajtje së lirë. Ereja Malvina Aziri e cila sezonin e kaluar mrekulloj në Super League, gjithësësi këtë sezon ende nuk e kemi parë në atë formën e vitit të kaluar. I realizon pikët e para të skuadrës së Prishtinës për 5-2. E qëllon edhe gjuajtjen e lirë 5-3 rezultati shkrihet e vërsia e Prizrenaseve. Lëvizje mjaftë e mirë e Ukës të Krasniqi. Kthehen topin të Gordon. Te Gordon nga gjysë më distanca realizon. Edhe mëtej vazhdon të jetë e vetëmja tek Junior 06 që po realizon pik 7-3, të gjitha 7 pikët i ka realizuar Gordon. Tek sa kemi në anën tjetër tentim për treshe nga Rice, airball i saj. Ogle. Gordon, edhe njerë Gordon në gjysë më distanë, se radhe nuk është e sakt, topin në duart e Besiana Martinajt, e cila tashmë ka minutat e para në ndeshje, është rikthyer në skuadër Martinajt dhe
Tashmë është ndeshja e tretë që po paraqitet me skuadrën e Prishtinës. Edhe një tjetër top i humbur i Prizrenaseve. Aziri në kontroll të topit. Rushiti e ka Martina të lirë, nuk e sheh. Presion ndaj Rushitit, tani e gjin Presiona Martina e cila gabon në hapa. Një shuhim edhe njerë momentin në njëshin hapjat në nisje. Teksa topi humbur edhe në anën tjetër, gabim elementar nga Ogle. Mbi 7-3 rezultati. Edhe njerë Martinaj nuk arin të kontrolon ato, përfundojnë jashtë. Arbatencova, Besiana Martinaj që nga fillimi sezonit nuk ishte pjesë ndonjërës nga skuadrat e Superligës, tashmë 3 duelet e fundit është bërë pjesë e skuadrës. Edhe njerë ndalet në mënyrë të palejuar Gordon, edhe njerë do tjetë në vijen e gjuajtje së lirë, para prakisht të qëlloj një nga dy dëntimet. Nuk e qëllon të parën kësaj radhe. Ka edhe një tjetër mundësi. Në dytën është e sakt, vazhdon të jetë 50% e sakt nga vija gjuajtjes së lirë. 3 vazhdon iniciativa e skuadrës së Junior Zërgjashit në start të ndeshjes, kur kanë kaluar 5 minutat e para të duelit. Gjirës së 5 të pam gabim në hapa nga Johnson, ndim e mirë në mbrojtje nga Gordon. Ogle tek Uka. Juza Uka ndalet në gjysë më distancë, Bukur realizan për 10-3 kontrolin ndeshjes nga ekipi i Junior 06-it. Johnson në anën tjetër, mbrojtje e mirë nga Ogle. Topi vjedhur niset në kundër sulm. Ogle vetë deri në fund nuk arrin të qëllon në atë kundër sulm. Bilali vetë do të shkon edhe ajo, nuk qëllon. Në anën tjetër Malvina Aziri nuk qëllon trishen. Topi në duart e Gordon që niset në kundër sulm. Gordon tek Ogle, ka personale. Kemi time out të kërkuar nga trajneri Ibrahim Karabek i skuadrës Prishtinës. 3:22 deri në përfundim të 10 minutave të para, skuadra e Junior 06 tashmë me e përsi qyshën nga fillimi, kontrolloj gjithçka dhe po vazhdon të kontrollon. Rikthehemi pas pak pas këtij timeout-i.
gjithçka gati për të vazhduar. 3 minuta e 20 sa kanë mbetur dhe në fund Gordon. Lëvizje e bukur e saj gjithsesi mungoi finalizimi. Krasniqi në kosh vet do të shkojnë deri në fund, nuk qëllon. Rice mbrojtje e mirë nga Gordon, top i vjedhur i saj Oglen dalet në mënyrë të palejuar. Është Rice ajo që ka shkaktuar personale. Është personalja e 5 ekipore e skuadrës Prishtinës. Tashmë në bonus janë dhe do të jenë 2 të lira për Oglen, e cila i ka realizuar 2 pik tashmë. Nuk qëllon në tentimin e saj të parë. Është sakt në të dytën, 11-3. Vazhdon e vërësia. Johnson bukur deri në fund, gjithsesi nuk arrin të realizojnë. Edhe një në kundërsul Prizrenaset me Gordon, e cila qëllon. E pandalshme sunt e 8 pikë nga jo. 13-3 në anën tjetër përgjigjet Besiana Martinaj, më në fund vinë pikët e Prishtinës. Ishim vetëm 3 pikë të realizuara nga Malvina Haziri. Është pika e 5 e krye qytetaseve. Ogle rëshet ajtop gjithsesi, fundon në duart e kapitenës Krasniqi, nuk qëlloj Ogle, por është aty në kosh, kush tjetër për posë Gordon, e cila realizon edhe një herë. Pika e 10 e saj, pikër ishtë 10 pike për si Junior 06, kur kemi hyrë në 2 minutat e fundit, qireku të par Haziri, ka gabim në hapa. Definitivisht mbrojtje mjaft e mirë e skuadrës e Junior 06-it, që nuk përja lejon Prishtinë sulmet. Kemi zëvendësim të kë skuadra e Junior 06-it, Arnisa Veçgishti në loj në vend të Vesa Krasniqit. Ogle. Ante Ogle. Zonale e Prishtinës tashmë. Alet edhe një herë Gordon e kërkoj kontaktin. E shuim edhe njerë momentin. Personalja gjasi është e Haziri si pas referëve. Realizan Gordon. Isha duke tentuar të kuptoj situatën zë qëfar pëndohet pasi të dy trajnerët kishën ankesa dhe të dy apankat. Vazhdon Gordon me paracitje fenomenale për ta theluar vetëse përsin e ekipit Prizrenas. 17-5 përsia më thel tash më e kryuar. Dekaj tek Martinaj. Te Martinaj. Pa personale. E shuim edhe njerë, ky është momenti personales bytyqit ndaj Martinaj. Dekaj Haziri quan për treshe, nuk fal nga këto pozita e haruar Malvina Haziri. Ogle tek Veçgishti për të përgjigjur airbullin saj. Kundërsulmi i ekipit Bardhe Kaltër. Besiona Martina e ndjekur nga dy lojtare
duke që është lënduar veçgishti. U godit edhe Ogle me gjithatë. Dëshkojmë nëse është diçka serioze. Sa po hot para disa minutave në lojë Arnisa Veçgishti. Në plan të parë po e shohim edhe trajnerin e ekipit tjetër Prizrenas. Në fakt, trajnerin Viktor Kova është e ekipit të bashkimit, që afër tje pati edhe Ivan Koljevicin, dhem së trajnerin e skuadrës Proton Cable Prizrenit në konkurencën e meshkujve. Unë grit në këmbë, Veçgishti dhe duket që ka pësuar për shuaj lëndim në durën e saj. Do të zëvëncohet normalisht nërsa në lujt këtë Bilali. Sa Martina është në vjen e gjuajtje së lirë. Që lënë në të ndimin e saj të parë Besiana Martinaj. Kështë sak në të dytën. Tumi do të vazhdojnë të akonë skuadrës Prishtinës. Gjaz Gordon ka luajtur e fundit. Gjësësi, jep 14 sekunda Prishtinës që të e ngushtonë edhe më tepë rezultatin. Aziri. Martinaj. Ka gabuar në hapa Besiana Martinaj, e shojmë edhe njerë. Mintin e një tjetër topi të humbur nga Prishtina set Ogle. Kyqi, bukur tek Uka, e gjenë Gordon. Do të gjuam për treshe, airball i saj, topi përfëndon në duart e Ylza Ukës. Ogle e shpëton atë top. Ndërsa 3 sekunda në nënkosh, më gjatë se 3 sekunda në nënkosh që qëndroj Merisa Bilali. Ja humbi mundësin skuadrës, Junior 06-it. Realizon e gjatë ti sulmi, sekundat e fundit 10 më sakt dhe në përfundim të 10 minutave të para. Rice do të e kërkon dhe bërtimin, dalet në mënyrë të palejuar nga Ogle. E shuaj me njerë dhe bërtimin e Rice, ndërsa ky është momenti kur Ogle shkakton personale. Nuk qëllon në të ndimin e saj të parë Rice. Në të dytën është sak, 3 sekunda i pa skuadra i Junior 06-it Ogle. Dë gjuan nga një pozitë vështirë, jo për të realizuar, përfundojnë 10 minutat e para të ndëruar shikues iniciativa më madhe ishte skuadrës Junior 06 që kryoja dhe përsi prej 12 pikve ishte rezultati 17-5 kër u kryoja përsi a më thellë gjësësi 5 pik kërradazi të realizuara nga Prishtina se të shkrije në 7 rezultatin pas 10 minutave të para. Shkëlqeu në këto 10 minuta Gordon në Junior 06 në 12 pik të realizuara ndërsa i mori edhe 3 kërcime ndërsa në anën tjetër të skuadra e Prishtinës më e mira dhe më tani Malvina Haziri me 6 pik. Rikthemi pas pak me qerekun e 2 të ndeshjes.
Francesca Gati për të startuar edhe qereku i dytë i ndeshjes. Me përsim pra prej 7 pikve të ekipit Prizrenas, 17-10. Falë performancës definitivisht fantastike të Tanja Gordon. 12 pik në 10 minuta. Oglet e të Uka. Gordon. Bilali. Edhe njerë të Oglet e gjuam për treshe. Realizon Oglet. Rikthejt e bërësia 2 shifrore e skuadrës e Junior 06-ët 20-10. Bruja është në luaj gjithashtu tek Prishtina, kërkohet Hazirit, do tenton për treshe, i shkurtër tentimi i saj, nuk arrin ta shpëton atë për Martina, e kishte shkelur, vijën. Gordon. Pazhën Bruja në gjithur e Prishtinës. Uka, Ogle, realizoj para prakisht ju kësaj radhe, por është Gordon aty për ta rikëthyër topin tek Ogle, bukur, tek Krasnici, asistim fantastik, realizon edhe Vesa Krasnici, kthehet e vërsia prej 12 pikëve, 22-10 është rezultati, po vazhdon loja më e mirë skuadrës e Junior 06-it. Martinaj nuk shkën topi, Bilali e blokon, e gjem brojën dhe gjuan për treshe, nuk është e sakt, Johnson është aty nga gjysmë distanca, asa jo nuk qëllon, duke që është Krasniqe që ka luajtur e fundit edhe më tej du të vazhdojnë, ti takon topi skuadrës së Prishtinës. Do të rikthehet në lojë Rice. Të brujës Martiraj Erik të ndobin lojt të Gdekaj pa personale nga Vesa Krasniqi. Në shuajmë dhe njërë momentin e personalës Krasniqit. Martinaj arin të arikë të ndovë në lojtë të Dekaj Johnson ka gjysë më distanca të ndimi vështiri saj topi përfundon njashtë as harku nuk arriti të prek Johnson në cila është ndërlojtarët kryesore të skuadrës së Prishtinës. 5-0 nga loja sot. Kaila Johnson, Uka, vizje e mirë, vetë diri në fund, nuk arrin të qëllon. Nga afërsia, Rice. Në tje kur nga Uka, edhe në tje Rice. E gjenë Dekajnë, do të tentan nga gjysë më distanca, arrin të realizon Dekaj. Pa i komplikuar gjërat të ndoj me një her, pikë dhe sajtë para, Ogle, tek Uka. Te Ylza Uka, nuk shkona i pasim tek Gordon, e cila ka shkaktuar edhe personale. Gjatë ati momenti kur të ndoj ta ruan në top. Mundësi për skuadrën Prishtinë dhe që të shkrije në edhe më të i për rezultatin. 2 minuta e gjysë më tashmë kanë kaluar. Aksion fenomenali krye qytetaseve. Arin të realizon Johnson. Pikët e para të saj për 22-14. Krasniqi. Pati Ukën të lirë gjithë sësi nuk e pa. Ogle dalit në gjysë më distansë nuk qëllon. Krasniqi në nënkosha, sa jo nuk arin të e përmërstan, dobi në duart e Besjana Martinajt. Rice, edhe një tjetër mundësi për krye qytetaset.
e shkrien edhe më tepër rezultatin, tashmë e kanë marrë atë iniciativën në këto momente. Martinaj e gjen debërtimin, por jo edhe realizimin, blokohet nga Ogle, edhe një tjetër mbrojtje e mirë Ogle, se cila shkon deri në fund, nuk qëllon në mbrojtje, mjaft mirë po funksionon, por nuk mund të themi që edhe në sulm po e bën të njëjtën gjë. Teksa kësaj radhe e shfrytëzoi në mënyrë fantastike Bardhe Kaltrat kundër sulmin për të realizuar dhe për të shkrirë rezultatin në 22-16 seri prej 6-0 e skuadrës së Prishtinës e detyron bankën e skuadrës së Junior 06 të kërkon time out. Tashmë plotësisht në lojë kryeqytetasët përgjigjen ndaj Prizrenaseve të cilat e patën në mbërsim prej 12 pikëve. Rikthehemi pas pak pas këtij time out-e. Minuta e 33 sekunda deri në përfundim të pjesës së parë të nderuar shikues, shkrihet dobësia për 12 pikëve e ekipit të Junior 06-it pas serisë prej 6-0 të Prishtinës, të cilat e morën iniciativën e ndeshjes në këtë çast, e morën edhe kontrollin dhe shojmë atë do të vazhdojnë në mënyrë të njëjtë. Uka e këtë ndobin të Ekbilali, të bërtën deri në fund, jo për të qëlua Rice, kontrolan që shka në kësh, edhe në te Rice, e këtë ndobin të Kaziri, nuk gjuan për tre, e gjenë me metin, Dekaj, Ilza Dekaj, të Rice, edhe në te Rice, Tobi Dek Johnson, por edhe një tjetër mbrojtje e mire potencova më parë, Ogle fantastike në mbrojtje sonte. Edhe një herë e vjedha top, edhe pse në statistika zyrtare të ndërua shikojë se ka vetëm një top të humbur, jam e sigur që kjo nuk është e sakt pasi që i pati më tepër se tre topat e vjedhur, deri më tani Ogle. Bukur tani edhe në depërtim të gjitha i bëri mirë plësisht e vetmuar, nuk arriti të realizon. Ja mundësim Prishtinës të shkrien edhe më te për rezultatin. Dhe këtë e bën Rice duke realizuar dhe duke undalur edhe në mënyrë të parijuar. Du të ketë edhe një gjuajtje të lirë, e shuim depërtimin e saj dhe personalin e Bilalit. Gradualisht Prishtina për i kthehet në lojë 22-18. E sakt edhe nga vija e quajtjes së lirë, vetëm plus 3 ekipi Prizrenas. Po vazhdon seria e Prishtinaseve, me njëherë kemi zëvendësim tek Junior 06, ku në lojë është bytyqi në vend të Ogles. Uka Bytyqi, dhe Gvilali, kapim në hapa, top tjetër i humbur. 8 topat humbur tashmë të skuadrës Junior 06-it, në anën tjetër Prishtina i ka 12 topat humbur. Kjo edhe ndikoj në atë përsin e Prizrenaseve gjithësësi tashmë, gjërat po folin në të mirë të Prishtinës. 9-0 seri, Malvina Aziri nuk qëllon nga gjysmë distanca. Gordon është dalur me ato 12 pikët e realizuara, por e merë topin vetë, shkon deri në fund dhe e realizon pikën e 14
nuk e pam në këto 5 minuta të para të çerekut të dytë. Rice në anën tjetër e kthen topin tek Dekaj. Johnson do tenton për treshe, realizon Johnson për 3 pikë. 24-22 shkrihet në vetëm 2 e përsia e Prizrenaseve, të cilat u shkëputën në rezultat deri në plus 12. Në anën tjetër Uka nuk qëllon për 3, teksa kemi personale nga Krasniqi në kosh. Kemi tentim për treshe nga Dekaj. Gordon shkon dyrë në fund kësaj radhe, nuk është e saktë e merr edhe një herë vetë kërcimin, është dalur në mënyrë të palejuar. Topi do të jetë anash, 14 sekonda të radhës për sulmin e skuadrës. Junior 06, 3 minuta e 53 sekunda deri në përfundim të pjesës së parë. Janë duke të tentuar t'ia sharojnë skuadrës Junior 06 që për kërkojnë sharim për personalin e fundit. Pikërisht ishte Vesa Krasniqi ajo që shkaktoi personale dhe jo Dona Bytyqi, dhe këtë e sharuan edhe dyshja e referve. Me një një top i humbur i ekipit Prizrenas, nuk treguen të koncentruara. Aziri edhe në anën tjetër bie koncentrimin, nuk shkon ai pasim tek Johnson. Nëci për ekipin Prizrenas që të erik then edhe një herë përsin në gjithësësi. Shtina tashmë plëtsisht në loj e potencova dhe në start të ndeshjes, presin të shojmë ndeshje mjaft interesante dhe kjo edhe po ndodh, edhe pse patje përsi për 12 pikve Junior 06 gjithsesi po e shojmë tashmë rikthimin e plot në loj të ekipit të Prishtinës. Rice në anën tjetër ndalet gjithsesi ai kundër sulm nga Bytyqi, nuk e lejon të shkojë deri në fund. Rice, Aziri, e mirë saj. Rice do tenton për treshe, për e përsin e patë të skuadrës së Prishtinës. Gjithçka në favor të krye qytetaseve në këtë çerek të dytë. Gordon realizon edhe një herë, ishte vetëm kjo lojtare që po e kryon të e përsin dhe undal tashmë në 4 pikë në këtë çerek, ku edhe Prishtina e mori edhe përsin e parë 25-24. Malvina Aziri, 2 trishe eksprese nga Prishtina set, të cilat e kryojnë tashmë edhe përsin për 2 pikve 26-28. Gordon në anën tjetër gjenë dhe bërtimin i shkurë tërë kësaj radhe të ntimi, por është Krasniqi aty që e merë topin Bytyqi, vetë do të shkon dyrë në fund, jo nuk qëllon. Gjithsesi, edhe njëre mori topin. Ogle nuk ka ko për diçka më tepër. Do të kemi zëvendësim të ekipi Prizrenas në luj Uka në vend të Bytyqit.
ndërsa ka time out të kërkuar nga banka e Prishtinës, të cilat tashmë e kanë marrë bërsi një çerek i dytë plotësisht i Prishtinës, 18-9 rezultati për mbysje rezultatit ekipit kryeqytetas që ishte në disavantaj prej 12 pikëve. Me gjithatë tashmë me e bërsi prej 2 pikëve, kur i kemi edhe 2 minuta lojtëre në përfundim të pjesës së parë. Rikthehemi pas pak pas këtij time-out-i. Aziri tek Mehmeti. Në Malvin Aziri. Jen Price do të tentone dhe ajo për trishën. Nuk arin të realizon, por e pam kërcimin e Johnson. Gjithësit nuk arin të mbajnë atë për Prishtina se të Gordon. Zgjithë të shkon vetë dyrë në fund. Nuk arin të realizon Krasniqi. Topi vjedhur i Rice. Nuk treguen të vëmençme Prizrena se të asë në këtë kundër solmë. Malvina Aziri për një tjetër treshe, nuk është e sakt. Realizoj para prakisht 11 pik tashmë nga Malvina Aziri. E edhe një top i humbur i vendaseve. Kësa e radhe ka bënë në hapa Krasniqi. Edhe pse ishte Prishtina skuadër e cila humbi shumë topa në qerekun e parë. Në atë të dytin gjërat ka ndryshuar. Ram 10 tupa të humbur nga Prishtina dere më tani, dërsa tek Junior 06, 11 sësh. Rice. Valit në mënyrë të pali uar nga Uka. Është personalja e 5. Tashmë në bonus ekipi Prizrenas, 2 të lira do t'jenë për Rice. Qëllon në tëntimin në sajtë të parë, Rice. Pika e ti të sajtë, dërsa i ka marë hiq më pak se 9 kërcime playmakerja. E sakt edhe në të dytën, 9 pik, 9 kërcime nga playmakerja Rice deri më tani, dërsa i ka bërë dhe 4 asistime, një lokomotive vërtet sot të ekipi krye qytetas, që tashmë ka krijuar e bërsi prej 4 pikëve. Kemi personale. Topi do t'jetë anash. Bukur lirohet Ogle, por nuk qëllon asë e radhe. Mjaft e nervëzuar me vetën Ogle. Nuk është era e parë sonte që po huaj që nga këto pozita. Shumë minuta e fundit e pjesës e parë. 26-30 për mbysje e rezultatit nga Prishtina set. Malvina Azire gjenë dhe bërtimin jo edhe realizimin. Ogle në kundërsol, vedere në fund, asë saj radhe nuk qëllën. Qka po ndodhë me këtë lojtare sonte? Rice, Mehmeti, vizje e mirë, të në tënë nga gjithë në distanca, nuk qëllon. Jalli tek Uka. Ica Uka ndajtë në mënyrë
të palejuar nga Malvina Haziri. Personalia e dytë e Hazirit, që nuk e lejon depërtimin e UK-s. Gordon, pa 10 sekunda. Tania Gordon, deri në fund, nuk arrin të qëllon. Shkon ai top tek Dekaj, gjithsesi përfundon pjesa e parë të nderuar shikues. Një lojë mjaft interesante për derisa ekipi Juniors 06-it kontrolloi gjithçka në çerekun e parë, pati edhe përsi prej 12 pikëve. Prishtina ishte fenomenale në çerekun e dytë. 29 është rezultati në 10 minutën e dytë dhe mund them që ndryshimi i asaj mbrojtje në zonale nga Prishtina se të ndikoi për të ndalur ekipin Prizrenas në vetëm 9 pikë të realizuara, në anën tjetër vet i qëlluan 20. E pas këtyre 20 minutave të para te Prishtina 11 pikë nga Malvina Aziri, megjithatë një lokomotive vërtet ishte playmakerja Rice me 9 pikë, 9 kërcime dhe 4 asistime. Ter shkojmë edhe ne me disa minuta marketing të ndurar shkues për të rikthyer edhe me pjesën e dytë të kësaj përballje, pra Juniors 06 Prishtina.